shtyrie 5 ditore në sulmet e mëdha të njoftuara ndaj impianteve energjetike të Iranit, duke shtuar se bisedimet për paqe mes palëve kanë ecuri pozitive, megjithatë Teherani mohon të jetë përfshirë në negociata. Amerika diskuton përfundimin e luftës me Iranin. Këtë e konfirmon presidenti Donald Trump, që përmend bisedime shumë konstruktive mes Teheranit dhe Washingtonit në ditët e fundit. Njoftoi me kënaqësi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendi i Iranit kanë pasur gjatë 2 ditëve të fundit bisedime shumë të mira dhe produktive lidhur me një zgjidhje të plotë dhe totale të armiqësive tona në lindjen e mesme, bazuar në tonin dhe frymën e këtyre bisedimeve të thelluara, të detajuara dhe konstruktive, të cilat do të vazhdojnë gjatë gjithë javës. Ka urdhëruar Departamentin e Luftës të shtyjë të gjitha sulmet ushtarake kundër termocentraleve dhe infrastrukturës energjetike iraniane për një periudhë 5 ditore, në varësi të suksesit të takimeve dhe diskutimeve në vazhdim. Kjo përbën një kthesë të jashtëzakonshme pasi Trump kishte kërcënuar të godiste termocentralet iraniane deri të hënën në mbrëmje nëse vendi nuk lejonte rihapjen e ngushticës së Hormuzit. Që nga java e kaluar, presidenti amerikan kishte thënë se nuk ishte interesuar që të ndiqte një armpushim me Iranin, por njoftimi i tij ka ndikuar tregjet botërore me një fuqi nafte që shitet tashmë me $90 për fuqi, ndërsa edhe ajo Brent pësoi ulje në $104.5 për fuqi. Agjencia iraniane e lajmeve Fars, duke cituar një burim, pretendon se nuk ka komunikime të drejtë për drejta ose të tërthorta me Shtetet e Bashkuara, pasi Trump foli për negociata shumë pozitive. Fars, e cituar nga Reuters Online, pretendoi gjithashtu se Trump u tërhoq nga ideja e shënjestrimit të termocentraleve iraniane, pasi Irani i kërcënoi të shënjestronte termocentralet në të gjithë lindjen e mesme. Ndërkohë, zyrtar amerikan dhe izraelit të sigurisë i thanë gazetës Washington Post se udhëheqësi i Mojtaba Khamenei është i plagosur, i izoluar dhe nuk reagon ndaj mesazheve që i dërgohen. Zyrtarët izraelit thonë se trupat e Gardës Revolucionare Islamike dhe disa klerik kanë shtrënguar kontrollin e tyre mbi Iranin. Media Axios raportoi të shtunën se CIA amerikane, Mossadi i Izraelit dhe shërbimet të tjera të inteligjencës po punojnë për të gjetur Khamenein, vendodhja të cilit ka mbetur mister, që kur u zgjodhi udhëheqësi i ri suprem pas vrasjes së babait të tij. Do të vjemi një bisedë në këto momente dhe do të kemi në fokus të gjitha zhvillimet në lindjen e mesme. Me mua në studio është gazetari Ben Andoni. Mirëserë, zoti Andoni, kënaqësi të jeni në studio për të folur këtë herë për situatën në lindjen e mesme. Donald Trump vendos një ultimatum prej 48 orësh, flitet për negociata, por ajo çfarë dihet se në terren luftimet vijojnë. Kështu që si lexoni ju të gjitha zhvillimet e fundit? Ka gjasa për përfundim të kësaj lufte apo është ende herët për ta thënë? Keni shumë të drejtë në arsyetimin që bëni dhe në shqetësimin që ngrini. Personalisht informacionin mundohen ta marr të paktën nga burimet kryesore që mendohen që kanë një lloj kredibiliteti, por disa herë jam munduar që të shikoj edhe pjesën tjetër, të thënë, pjesën që vjen nga lajmet nga gjiri persik. Dhe me çfarë shikoj jemi të bombarduar nga një propagandë shumë e madhe nga të dyja palët. Që është normale ko lufte, është normale, por është dhe pak e papranueshme në kohën tonë. Që po shpesh jashtëzakonisht shumë kanonet e të drejtës morale, kanonet e të drejtës ndërkombëtare dhe mbi të gjitha atë ekuilibër i cili ka mbijetuar me shumë vështirësi, sidomos pas luftës së dytë botërore. Ne në këtë moment nuk kemi në rendin e ri si thuhet, po jemi në përpjekjen e krijimit të një ekuilibri të ri forcash. E ky ekuilibër i ri forcash tashmë shikohet qartë. Janë 3 fuqit kryesore të botës, të cilët administrojnë propagandën, të cilët veprojnë jo konform të drejtës ndërkombëtare që e shmangin, dhe lajmi vetëm që ne arrim ta kuptojmë të gjithë është që OKB-ja në momentin që po flasim është kthyer në një organizat të pafuqishme ku vendet që aderojnë ndjejnë veten gjithmonë e më të pambrojtur nga vlerat e saj, po duke u kthyer tek lufta. Lajmi më kryesor që kam bizotëruar dhe që është shpritur me shumë frikë, sidomos nga tregjet ndërkombëtare, ai është indikacioni kryesor ku njerëzit masin logjikën e tyre të ngjarjeve, janë tregjet ekonomike dhe bursat. Dhe ultimatumi 48 orësh i zotit Trump që mbaron
që me sa duhet e ka shtyr, si pas informacioneve të fundit, në tek termocentralet. Është pasuar nga një lajm tjetër, që zoti Trump e shtyn në 5 ditë. Dhe duket që grafikët as pak pozitiv të bursave ndërkombëtare kanë arritur të krijojnë shqetësime, sidomos në jetën e brendshme të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ku ekonomia është pushtet, ekonomia është zot. Dhe mbi të gjitha, ka filluar të krijojë ndikimet e para tek Shteti Amerikan për vazhdimin e luftës. Në djenin tuaj do të them diçka. Aksionet të tilla, të etiketuara si operacione ushtarake, dhe tillë është kjo që po bëhet në Iranit nga Shtetet e Bashkuara, kërkojnë patjetër miratimin e Kongresit, por edhe shmangjen e Kongresit në rast se ky operacion zgjat 60 ditë, deri tani ka zgjatur 4 javë. Dhe brenda dhe një muaj tjetër, zoti Trump është përgjat tagrit të tij si president duke shmangur Kongresin për aksionin e vet. Pastaj duhet i drejtohet Kongresit për ta shtyrë dhe për të kërkuar leje për vazhdimsinë. Ju e dini që ministri i mbrojtjes së tyre, sekretari i mbrojtjes, zoti Hegseth, ka kërkuar për një paket shtesë për sa i përket kësaj lufte. Të gjitha këto tashme janë të ngërthyera në politikën amerikane, por lajmi mirë është tashme nga ato që ne ndjekim nga... Kjo shtyrje lidhet me faktin sepse Donald Trump i friksohet asaj se çfarë mund të ndodhë në ekonominë e vendit të tij? Disa arsye. E para që zoti Trump për herë të parë realisht testoi aleatët e tij nëpërmjet një aksioni të beft ku ai nuk i kishte pyetur fare, dhe këta ishin aleatët e NATO-s. Dhe për kraj etiketimeve shumë fyese që ka përdorur në tyre. E para ishte frikacak, e dyta nuk jeni me kohë, dhe para disa orësh ka bërë një deklarat akoma më tegër dhe më fyese ndaj organizmit NATO-s, pa që ata jo vetëm nuk e mbështesin, po kishin jashtëzakonisht rezerva. Sepse vende si Anglia, Franca dhe Gjermania kanë interesa mirëfilli në këtë zonë. Anglia dhe Franca janë të përfshirë direkt në Iran. Dhe janë jashtëzakonisht të kujdesshme sepse ndikimet në ekonominë e tyre janë jashtëzakonisht të mëdha. Ndikimet që po vërehen, sidomos në ekonominë e Mbretërisë së Bashkuar, janë shumë të mëdha. Dhe BBC-a vazhdimisht po i artikulon. Në orët e fundit, zoti Trump, me të vetmin kryeministër të cilin diskuton, pa çka se dhe ndaj atij ka përdorur retorik jo normale, zotin Starmer, kanë folur realisht për zbutjen dhe mënyrën se si do administrohet ngushtica e Hormuzit. Dhe nga momenti kur zoti Trump në deklaratat e para tha që neve me marinën tonë do e sigurojnë, tashmë është shndruar në vendet që kanë interesa, ato ta shoqërojnë vetë flotën e tyre. Ndërkohë që Irani ka filluar të bëjë lëshimet dhe konjunkturat e veta. Fillimisht e ka filluar me Japoninë, që do të thotë ata do bashkëpunojnë me ne dhe marina e tyre është e lejuar të kalojë. Dhe Japonia, po ta keni parë me kujdes, ka qenë shumë e kujdesshme ndaj luftës. Japonia në vëmendjen tuaj duhet të them që në mungesë të burimeve natyrore bazike është një vend që është shumë i varur nga importi. Shumë i madh i burimeve të para të vendeve si Irani e të tjera. Kina po ashtu, por Kina po gjen alternativa të tjera, plus që ka pas rezervat lundruese, të cilat ata kishin kohë që i parashikonin në rast një agresioni të tillë. Të gjitha këto në orët e fundit janë bashkuar të zotit Trump, plus me mesazhet as pak pozitive të brendshme. E para ishte dorëheqja e njeriut i cili merresh me shërbimet e tyre, dhe pa çka etiketime të zotit Trump, artikulimet e tij kanë qenë artikulime kur neve na kanë bërë të shikojmë
atë që është brenda politikës amerikane për sa i përket Iranit. Qartë, por ngushtica e Hormuzit është ajo që përcakton fatin e kësaj lufte. Aty është kanalizuar. Ekonomia prevalon mbi gjithçka tjetër. Po, kjo vetëm për transportin, po nga ana tjetër, për Iranin problemi është dhe burimet kryesore që ata kanë. Ju e dini që është vendi i dytë me burimet e gazit në botë dhe vendi 4 për burimet e naftës. Ngushtica e Hormuzit është pasojë që do të thotë ata me ngushticën e Hormuzit po shtojnë kostot e luftës dhe këtë pasojë ata po e përdorin në funksion të strategjisë tyre të mbrojtjes. Në vëmendjen tuaj prapë do të them diçka. Ndryshe nga çfarë besohej, Irani ka përshtatur dhe strategjinë e vet mbrojtëse dhe kuptohet ata janë dëmtuar pafund. Është një vend që të flasësh për ta që kanë kanone demokratike të bën të qeshësh, sepse nuk i kanë këto, por në vend krejt ndryshe nga ajo që ne flasim, ka dhe opozitë. Dhe në këtë moment kjo luftë, ndërkohë që duhet besojë që duhet të jepte frymë sidomos pjesës për ndryshimin, kjo ka filluar t'i bashkoj palët, sepse në luftë janë goditur shumë dhe objekte civile. Po. Dhe në luftë këto sidomos krijojnë një lloj impakti në publik. Po. Dhe kjo është arsyeja se pse ka të paktën siç bëhet publike, Irani po bie dakord për negociata me presidentin amerikan Trump? Unë të paktën nga ju që deklarohet zyrtarisht, të paktën nga presidenti i vendit Pekneshan, presidenti i Iranit, dhe nga ministri i jashtëm i tyre, janë 2 personazhet më aktiv, tregohet që Irani indirekt po i kërkon ato, por jo me kushtin e nënshtrimit si shtot zoti Trump. Paktën janë bërë publike disa kushte. Janë bërë publike 5 kushte, po siç janë kushtet e zotit Trump, të pa negociueshme dhe të pa arritshme, kushtet e para, po aq të pa arritshme dhe të pa realizueshme janë 5 kushtet e Iranit për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në fakt, ndonse në kushtet të tjera atëherë nuk ishte shpërthyer kjo luftë, zoti Andoni, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë në negociata të përhershme me Iranin për mbylljen e programit bërthamor. Kështu që duke patur parasysh gjithë të historik të këtyre bisedimeve, është Irani një interlokutor i besueshëm? T'ju them një element. Irani nuk i ka fuqit për ta bërë armë bërthamore. Në një moment të caktuar thuhet që e kishin pasuruar uraniumin. E ka patur, po? Më dëgjoj diçka. Po. E kishin pasuruar uraniumin, sepse dhe pasurimi i uraniumit ka disa caqe. E kishin pasuruar deri në një cak, që në rast se do kishin mbështetje tjetër mund të shkonin deri arma bërthamore. Po ky cak është shumë i vështirë. E para sepse duhet të ndihmojë një vend. Dhe klubi i vendeve që kanë armët bërthamore ka disa kanone bashkëpunimi. Dhe këtu marr për shembull rastin e Kinës. Kinës janë dashur vitet të tëra, sakrificat të tëra që ta bënte armën. Irani vërtet është i lidhur me këtë, por e ka të pamundur me fuqinë ekonomike që ka. Për shembull, t'ju them një element që duket pak naiv. Irani është nga prodhuesit kryesor të naftës në botë, dhe të shkosh në Iran, ata kanë nga naftën më të keqe të botës, sepse rafineritë që kanë nuk janë aq të përparuara sa të bëjnë të themi cilësimin e dur të derivateve të naftës dhe tjera në mënyrë që vendi i tyre të ketë cilësi të mira për makinat e tyre. Kuptohet që nafta në Iran është disa cent dhe benzina, domethënë është një nga gjërat që ne na duket si ëndër, po ja që është, sepse ata janë mbi këtë. Por fuqia e tyre nuk është fuqi kaq e madhe dhe e vërteta është që Shtetet Bashkuara të Amerikës në qershor na thanë zyrtarisht, publikisht, botërisht që projekti i tyre bërthamor ishte shkatruar. Dhe vetë Irani e dëshmoi që kemi marrë goditje shumë të madhe, por ne vazhdojmë që t'i përmbahemi. Në negociata ka qenë
është një program botëror që vendet të ndryshme për arsye shëndetësore dhe tjera bën një projekt bërthamor që ta përdorin për arsye humane dhe kjo është e lejushme. Por ti vazhdimisht duhet t'i asistosh, vazhdimisht duhet t'i shikosh. Dhe Agjencia Botërore e ka parë që Irani nuk i ka këto aftësi. Por ne dim shumë mirë që Irani ka një problem të madh, që Irani ka eksportuar probleme në rajon, nëpërmjet Houthëve, nëpërmjet Hezbollahve, nëpërmjet proksive të ndryshëm dhe Irani është i vetmi vend i cili do të ruaj një identitet religioni që është krejt ndryshe nga tjerët janë sunit, ky është shie. Dhe këtë e ka bërë për narracionin e vetë për strukturën qeverise që kanë dhe mbi gjitha për mbijetesën e një vendi i cili është një vend shumë problematik, e para me minoritete që janë problematike dhe dyta me një fuqi ekonomike që duhet pasur parasysh. Çfarë do të thotë pikërisht për këto që përmendët ju, zoti Andoni, por edhe për forcat proxy, edhe për regjimin iranian, çfarë do të thotë që Irani të jetë i përfshirë në një luftë dhe nëse nesër fundi i kësaj lufte do të ishte në disavantazh për të, nëse Irani do të kapitullonte. Çfarë ndodh me Iranin? Do të ndodhte një në mendimin tim për shkak të amullisë që do përcillte vendin. Irani është krejt ndryshe nga Iraku dhe nga Siria. Ata kanë një logjikë administrative mbi to. Ato Irani vet ka një kulturë shumë të madhe. Mos harroni që në 15 vitet e fundit ose 20 vitet e fundit ata marrin vazhdimisht çmime në Oscar, në Berlin, në Venecia, që tregojnë jetën e vendit. Po ta shikoni me kujdes, nuk ka këtë mbyllje sa që mundohet ta bëj propaganda tash, sepse është vetë pjesa kulturologjike që e tregon. Dhe çështjet që tregojnë ata nga ana sociale e vendit tyre, i bëjnë vendet, nuk i bëjnë as vendet emancipuara. Dhe pasoja amullisë në atë vend do ishte një pasojë që do krijoheshin shqetësime shumë të mëdha për vendet fqinje. Mos harroni se janë fqinj me Turqinë dhe Turqia mban në shpatullat e saj gjithë problemin e migracionit që shkon në Europë, që vjen tek ne. Dhe Turqia ka bërë një bllokadë madhe dhe vazhdimisht kërkon, si ta them, jo reparacione, por kërkon ndihmë nga Bashkimi Evropian që ta përballojë këtë. Do kesh çrregullimin e Afganistanit, që është një vend që ne dimë si Azerbajxhanit, që është një vend i cili për hir të vërtetës është një vend i administrueshëm. Por po ta marrësh me kujdes për sa i përket drejtave të njeriut dhe probleme të tjera, Arabia Saudite që është afër Iranit dhe kundërshtari kryesor i tyre mbas Izraelit, është një vend që nuk i njeh fare drejtat e njeriut. Dhe kuptoni tash që duke ecur në maj të teut, se mos njerëzit e ndryshëm që flasin për rajone, dhe në mendimin tim ka pak specialistë që e njohin, janë ata që kanë jetuar dhe që dinë mënyrën se si jetohet në Iran, si jetohet në Arabi Saudite, si jetohet në Izrael, mund të logjikojnë. Dhe nga ana tjetër, duhet të kemi parasysh që është një vend si Amerika i cili për hir të vërtetës po na tregon një imazh që është krejt larg demokracisë. Dhe prandaj vendet e Europës po duken të dobta sepse morali i tyre dhe mbrojtja e tyre ka qenë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Modeli amerikan ka qenë modeli jonë i demokracisë si europian. Dhe tash nuk e kemi më. Po kjo luftë mund të sjellë çrrënjosjen e sistemit? Po mendoni në Iran? Në Iran, gjithmonë në Iran. Besoj që do jetë e vështirë. Largimin e ajatollahëve? Do jetë e vështirë, sepse nuk mjafton të largosh ajatollahun dhe të çrrënjosesh një gjë. Rrënjosja e religionit atë ka disa kategori religionesh, nuk është kaq e lehtë dhe nuk mund të bëhet me një deutzet mashina nga sipër. Ajo mund të bëhet në mendimin tim atë që një nga njohësit më të mirë të rajonit ose politikës jashtme amerikane
Zbigniew Brzezinski, ka qenë në mos gaboj këshilltar politik i ish presidentit Carter e tregonte që për vende të tilla të fuqishme do dobësohen nëpërmjet negocimeve të vazhdueshme dhe nëpërmjet pjesës ekonomike që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e bëjnë me shumë zgjuarsi, që do të thotë nëpërmjet presionit ekonomik, nëpërmjet negociatave, siç bën për shembull për pjesën bërthamore që pothuajse kanë izoluar Iranin, atëre gjithmonë më shumë regjimi do kërkoj udhë të tjera. Dhe po ta shikoni me kujdes në historinë e viteve të fundit, Irani ka pasur shumë president reformator përkundrejt njerëzve që janë shumë dogmatik. Për shembull Pezeshkian, që është tash presidenti i Iranit, është nga pjesa të themi që është reformatore. Por kuptohet që Irani është Iran. Reformator brenda Iranit. Brenda tyre, po. Mirë, zoti Andoni, nëse Donald Trump shpreh publikisht synimin dhe vullnetin për arritjen e negociatave, këto do shihen se si do të vijojnë. Po Izraeli nga ana tjetër. Ky është problemi. Intereson fundi luftës Izraelit? Ky është problemi. Që Izraeli, sidomos nën zotin Netanyahu, i cili duhet të theksojmë që është i kërkuar tashmë nga Haga, kërkon një lloj tensioni në lindjen e mesme. Dhe ky lloj tensioni është treguar me 3 luftra që janë bërë atje, dhe që nuk është se kanë sjellë një demokraci të madhe në vendet. Pa çka se në vitet e fundit të paktën ato filluan të ndryshonin imazhet, sidomos Bahreini dhe Dubai, ose dhe Emiratet. Por kjo duket se zgjati shumë pak. Për ato vende nuk do ketë paqe, sepse ato vende janë mallkimi pasurisë së tyre. Për Netanyahun lufta duhet të vazhdoj? Duhet të vazhdoj, sepse kjo është mbijetesë politike për të. Ndërkohë që pasojat po i vuajnë opozita në vendin e tij, që është gjithmonë më shumë kritike ndaj tij, dhe ardhmja e Izraelit, sepse Izraeli nuk mund të vazhdojë gjithmonë që të thrasë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që vërtet janë mbrojtësit tyre, por nga ana tjetër nuk mund ta shti në problematika që do i kushtojnë në të ardhmen Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por nëse njëra palë kërkon fundin e luftës dhe tjetra vazhdimin e saj, do gjendet në këtë rast janë 3. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet zgjidhin mbi të gjitha interesin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Interesi tyre. Bëj Trump këtë si një president shumë pro-izraelit? Unë besoj që zoti Trump është ekonomist i mirë dhe do llogarisi në mbijetesën ekonomike të vendit të tij. Keni parasysh që Kina nga ana tjetër vërtet po bllokohet sepse iku Venezuela ku ata kishin akses. Po ikën kjo pjesa e bashkëpunimit me Iranin, po nuk besoj që do ikë aq kollaj për ta, por do filloj gjithmonë më shumë vendet që janë përballë Shtetet Bashkuara të Amerikës që të luftojnë dollarin. Dhe po ta shikoni me kujdes, sekretari i thesarit që është i Shtetet Bashkuara të Amerikës, megjithëse i do ndrohet, sepse do vendoset njëri që është pro zotit Trump, po mendoj se ja ka bërë të qartë zoti Trump, qoftë për normat e interesit dhe të tjera, që ekonomia amerikane po dëmtohet. Dhe nuk mund të mbështetësh pa fund Izraelin, që ata kanë një lloj të themi aliat natyror. Dhe pragmatist për Trump do të prevaloj ekonomia, do të prevaloj ekonomia. Misia marrëdhënia e pathyeshme me Izraelin. Unë besoj që përkundrejt asaj që thuhet, aleati më natyror i Shtetit Bashkuara të Amerikës janë Mbretëritë e Bashkuara. Është Mbretëria e Bashkuar. Ata janë aleatët më... E ka ndjekur Trump sa kohë edhe në mandatin e parë dhe tani? Deri diku, po. Edhe tani kontaktin më normale e ka me zotin Starmer, pa çka që nuk e ka kursyer dhe atij nga racionin jo të përshtatshëm. Por zoti Trump duhet mendoj për të ardhmen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, për aq sa i mendon, domethënë. Çfarë do të thotë për Izraelin nëse humbë Shtetin e Amerikës? Nuk besoj se do mbasin ndonjëherë, sepse janë krijesa e tyre, pa çka se për
Izraelin ndikimin më të madh ka pas Mbretëria e Bashkuar për të krijuar atje, po Shtetet e Bashkuara të Amerikës i duhet një vend si Izraeli atje. E para që është vend mbështetës, e dyta që gjithë politikat e Shtetet e Bashkuara të Amerikës të manifestojnë nga një vend që i bën 100% ato. Por Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kohë që kanë filluar të mendojnë edhe për pajësi me vende të tjera dhe marrëdhëniet e Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Arabinë Saudite janë shumë të mëdha. Edhe me vende të tjera janë jashtëzakonisht të mëdha dhe këtë tregon bashkësia e bazave amerikane që është në rajon. Por e ardhmja me, të themi, një bashkëpunim me Iranin, që Irani nuk është e largët dita ka për ta kuptuar interesi ekonomik që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë me ta, ka për të bërë. Nuk është e largët dita Në lindjen e mesme, zoti Andoni, Irani ishte fortesa e fundit për amerikanët? Nuk është fortesë. Nuk është fortesë sepse Irani është vetëm një shtet kryeneç ndaj Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por, keni parasysh, në natyrë e gjëra që thuhet, të dy vendet e kanë ndihmuar njëra tjetrën. Kam dëgjuar nga lajmet për shembull që kur amerikanët u duhet të dilnin nga Afganistani, ata janë asistuar nga Irani, nga forcat iraniane. Off records. Ashtu si nga ana tjetër marina e coptuar iraniane dhe kush e di sa problematike e tyre është shpëtuar kush e di sa herë nga forcat amerikane. Edhe nga ana tjetër ka qenë forcat e Mbretërisë Bashkuar që kanë pastruar kanalin e Ormuzit, sepse ngushticën, sepse ka qenë dhe herë tjetër që ata e kanë minuar. Dhe kuptoni tash ndërmjet tyre janë kaq të ndërthuara interesat, sa që do duhen mendje të hapura që të prevalojnë dhe të përfitojnë nga interesat e mëdha. Ju falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit juve. Dy persona kanë humbur